Në shëngjin të lezhës u shënua incidenti parë mes shtetasve afgan të akomoduar në hotelet aty. Një 26 vjeçare ka plagosur me thik personin me cilin bashkëtonte me mjet prerës. 33 vjeçari është transportuar në spitalin rajonal Lezhë dhe është jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor shkoi në vendngjarje në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Lezhë dhe po punon për sqarimin e plot të shkakut dhe rrethanave të ngjarjes, ndërkaq burime nga vendi i ngjarjes bën mendje se ka qenë një konflikt i çastit mes shifti, ndërsa i plagosuri ka marrë dëmtime në pjesën e barkut dhe për momentin është jashtë rrezikut për jetën.